Nga data 18 deri më datën 21 në qendër të komunës së Tuzit u mbajt manifestimi kulturor dhe tradicional Karnevali i Korët. Edhe këtë vit, sikurse edhe në vitet tjera, evenimenti i bukur kulturor arriti të mbledhë një numër të madh qytetarësh nga qytete të ndryshme të malit të Zi dhe po ashtu rajoni. Karnevali gjatë 4 ditëve ka përfshirë aktivitete të ndryshme ku në natën finale, duke përfshirë ekipet pjesëmarrëse nga Shkodra, Budva, Tirana, Tivati dhe Malësia, u mbajt defileu kryesor i karnevaleve dhe po ashtu djegja e shtrigës. Kësaj here me trupin që thuhet me shtrigën e cila që vitë është pa kohë, por me një buton të kuq, ku dhe ka vendosur dorën vitë. I presim me duar tropike. Valvitet me kohën dhe pastaj mbetet i zhduar. Sa do që i vogël do t'jetë fitues. Fituese e të mirës, fituese e të drejtës, fituese e dritës dhe hajrës. Me faqe e zezë, në shëndrohën me faqe pa. Ky njerë pa krye, se ky dorën dhe që ka... Ashti bëja se e dike në lëtika. Për te e zëtë e vjetë, po? Shihna zëtë e vjetë, në kjo është më kësajnë. E mos kjo është i minut heshtje.
të karnevaleve, nëse dikë kemi harruar të falenderojmë në llogët për falje, kështu që duhet të falenderoj Teno Rogatin. Ndërkaq të pranishmit e shumtë i argëtoi këngëtari i njohur nga Kosova, Sabri Fejzullahu, këngët e cilës Arton Xhokaj shpreh se është shumë i kënaqur me ecurinë e të gjitha aktiviteteve të përfshira gjatë këtyre ditëve dhe për organizimin e suksesshëm i cili mblodhi shumë njerëz për t'u argëtuar. Mas një natë të mrekullueshme, domethënë argëtuese për të gjithë Tuzin, për të gjithë njerëzit që kanë ardhur sonte të vizitojnë dhe të argëtohen me karnevalin Korët. Na trego pak si ndiheni ju si organizator. Mirëmbrëma Elvis, faleminderit që erdhët nga Ulqini ynë, sepse edhe Ulqini është pjesë e jona, edhe ju falenderoj gjithë stafin tuaj për intervistat, edhe të mëparshme që i kemi bërë, por edhe mbrëmin sot që e përcjellët në Tuz. Mbresat janë shumë të mira, e patë edhe ju vetë se sheshi i Tuzit ishte i mbushur për plot me qytetarë që kishim nga Shkodra, nga Tuzi, nga Ulqini, nga Gucia, edhe nga shtetet e tjera, nga Bregdeti, Mali të Zi, kështu që për ne si organizator besoj se ishte një natë shumë e bukur dhe përmbyllëm një javë të karnevaleve, goxha intenzive me program shumë të pasur zbavitës dhe arktuës, kështu që në përgjithësi jemi shumë të kënaqur se si ka ecur i gjithë karnevali këtyre ditëve. Atëherë Arton, për ju sa e vështirë ishte organizimi i gjithë këtij eventi, domethënë? Po, karnevali në Malësi ka një tradit, ekziston që 28 vjetë dhe në mënyrë që ta organizosh një eveniment që ka një tradit kaq të madhe dhe kaq të lashtëm, normalisht se ne si organizator kemi një përgjegjësi. Sfidat për organizimet e tubimeve të këtilla sigurisht që kanë probleme dhe vështirësitë e veta, mirë po ja dolem edhe jo unë vetë, por dua të falenderoj absolutisht gjithë stafin apo këshillin e karnevaleve siç ne e quajmë, sepse gjithë punojmë me pasion dhe dashuri, e bëjmë në mënyrë absolutisht jo fitimprurse, pra është diçka që ja dhurojmë komunitetit dhe një traditë që dëshirojmë ta përcjellim tek brezet e reja në Malësi. Edhe tu e kenë se karnevali ka disa mbrëmje, normalisht që ka sfida dhe problemet e veta. Ne karnevalin e kemi hapur ditën e premte në zyrën e kryetarit të komunës, ku u shënua hapja e javës së karnevaleve. Pastaj të shtunën kemi pas mbrëmjen e rinis në restorantin Troja, ku kemi zgjedhur 3 maskat më të bukura. Të dielën në mëngjes, saktësisht në ora 1 kemi pas karnevalin e fëmijëve, kemi pas 10 grupe shumë të bukura me maska të lloj-llojshme të fëmijëve që kanë marrë pjesë në karnevale. Pastaj në darkë kemi pasur koncertin me Malsorin, mbrëm të hanën kemi pasur natën e verës dhe të saragave, kurse sonte kemi pasur natën finale me grupet finalistë që kanë marrë pjesë dhe me të madhin Sabri Fejzullahun që me të vërtet na e hieshoi edhe skenën dhe na e ngriti nivelin e karnevalit. E kemi parë se shumë njerëz kanë qenë të përfshirë sonte në karnevalin Korët. Na trego pak sa i përket rinisë, sa kanë qenë të interesuar gjatë gjithë këtyre ditëve dhe çfarë ka qenë për ta, domethënë çfarë kanë pritur më së shumti nga ky karneval. Po, normalisht që gjithë presin zbavitje, arktim, muzikë edhe në përgjithësi kështu gjëra të bukura për rinin. Kemi sfida, kemi interesim të rinis, por që është në zberje. Këtë më duhet të arsyeoj sepse në karnevalet para 10-15 vitesh ne kemi pas nga 12-13 ekipe vetëm nga Malësia që kanë marrë pjesë në karnevale, kurse sot numri i tyre ka qenë 6. Prap 6 mjafton, mirë po ideja është të kemi sa më shumë të përfshirë rini, sepse siç e thatë vetë ishin shumë të përfshirë sepse donin të vinin të shohnin maskat, të dëgjonin Sabrin, të arktohenin, mirë po unë bëj apel rinis edhe të Ulqinit në të njëjtën kohë, që sot i vjet përsëri në karnevale të vinë dhe të prezantohen me maskat e veta, sepse ndryshe është kur i sheh nga anë dhe vlerëson punën, ndryshe është kur jep pjesë e karnevale, sepse karnevalet me vete mbartin një entuziazëm dhe një kënaqësi të veçantë. Për më shumë gjitha këto grupet e karnevaleve të Malësisë do marrin pjesë në karnevale ndërkombëtare duke filluar që nga java tjetër në Herceg-Novi, pastaj do jemi në Budva, do jemi në Tivat, do jemi në Çaplina, do jemi në Ljubushki, na kanë bërë ftesë edhe në Shqipëri, në Serbi edhe në Kroaci, kështu që grupi i karnevaleve nuk përfundon puna këtu, sepse ne tani fillojmë dhe përgatitemi për karnevalet nëpër qytete të ndryshme, jo vetëm në Malëzi, por edhe në rajon. Sa i përket përballjeve me problemet, domethënë problemet kyçe, cilat qëndrojnë tek organizimi i këtij eventi? Po, problemet kyçe janë pikërisht ato problemet organizative, sepse për të grumbulluar 1500-2000 persona, nuk e di tani, nuk mund ta vlerësoj se sa kanë kënë sonte këtu tamam, normalisht që ke edhe një përgjegjësi që ne jemi gjithmonë në kontakt me organet kompetente për të mbajtur qetësinë në vend. Këtu ka qenë prezente edhe policia, edhe zjarfikësit, edhe ambulancët që në rast ndonjë problemi apo incidenti ato janë të gatshëm, dhe këto janë disa përgjegjësi që ne si organizatorë jemi gjithmonë kështu pak themi në stres gjatë ngjarjes që mos vitë ndonjë
ndonjë incident i vogël apo diçka që ta prish pastaj disponimin dhe komplet me karnevalin. Pjesa tjetër me cilën ne ballafaqohemi si problem është normalisht çështja organizative dhe financiare, ka pak më parë se gjithë stafi i karnevaleve punon në mënyrë volontare, pra e bëjmë vetëm me pasion dhe dashuri dhe karnevalin e financojmë fal donatorëve, sponsorëve dhe dashamirëve të karnevalit që janë komuna e Tuzit, janë kompanitë vendase këtu që japin donacion në mënyrë që të organizojmë një eveniment të tillë, e sidomos edhe diaspora jonë që çdo herë kur kemi nevojë për ta me një telefonat ata grumbullojnë fonde dhe na përkrahin në mënyrë që të organizojmë një festival dhe një diçka të bukur siç ishte sonte. Atëherë tonë shumë faleminderit, ne tani presim si do jetë edhe karnevali i Korrit domethënë vitin tjetër, shpresojmë që edhe me surpriza tjera. Po, vitin tjetër do kemi besoj edhe sheshin e ri të Tuzit, kështu që do ta spostojmë karnevalin në një shesh të ri që do jetë besoj pak më praktik edhe më mirë i arreduar në mënyrë që të organizojmë evenimente të tilla. Faleminderit shumë për urimin, faleminderit shumë për vizitën. Ju presim edhe në karnevalet e ardhshme, por jo vetëm ju si televizion, por duhet të na vini me një ekip nga Ulçini që të merrni pjesë në karnevalet tona.